24 Për se është i vetmi televizion në Shqipëri që e ka mbështet protestën nga dita e parë, nga ora e parë deri në orën e fundit. E ka mbështet ky televizion, vetëm Newsi. Po, vetëm News 24. Tashi, të dalë dhe në një televizion tjetër që ta jap non stop si që jep News 24, edhe ato këtu do t'janë nxjerr. Po ato janë të gjithë televizionet atje. Kush? Këtu News, Syri Po, aty. po, këtu janë ata, po në televizion nuk e nxjerrin. Pse nuk e pasqyrojnë ata protestën e shqiptarëve? Kjo protestë. Nuk janë protestë ata që bëjnë ata kriminalët atje që vranë katër vetë atje, i kanë vrarë ato dy partitë. I kanë vrarë ata katër vetë atje. Urdhë protestë e qytetarëve. As drejtues, as shef në polic, as janë zonë me polic, as polic janë zonë me këta, do me thonë, kriminalët janë pushtetarët. Është, janë ata edhe opozita. Sepse ja dolën tashi të gjithë sepse u pa tashi kush janë partit që në momente të caktuara bashkëpunojnë me njëra tjetrën mos u ikën karrikja, kë nga ana tjetër ke analistët. Analistët s'nien ma, dolën të gjithë, edhe na kanë bo iranian, na kanë bo serb, na kanë bo grek, na kanë bo, ata janë fundurinat e shtetit shqiptar. Nuk janë drejtues nga ky moment, nuk janë drejtuesat e shtetit shqiptar atje. Ata janë jashtëqitjet e shtetit shqiptar. Nuk o ky shteti shqiptar. Shteti shqiptar o tjetër shtet, nuk është ky. Çfarë kërkon protesta? Unë protestë kërë t'ikin këta vlla, t'ikin këta fundurinat, edhe të vijen njerëzit më të ndritur, më të ka sa dush ky vend. Ka sa dush ky vend, ka diaspora, ka edhe t'jenë, edhe të kalojnë në sit, mos kenë marrë pjesë asgjë kundi. A kupton? Po. Kjo është protesta, sepse nuk kalon asnjë cep të Shqipërisë pa shit. Një kjo. Asnjë zyrë nuk funksionon. Dy. Tjetra, kanë shit patronazhistëve çdo cep pallati, lini tjerë. Kanë shit ambientet përbashkëta të pallateve. Duke stimulu patronazhistët. Kjo është Mbaron e gjitha. protesta ndonjëherë? Kjo protestë do marrojnë, e mira është marrojnë me të mirat, sepse ata e dinë si marron, po qese nuk marron me të mirat. E dinë janë të zgjuar ata, sepse mashtruesi është i zgjuar. Ata e kuptojnë, po kanë një diçka këta, si parti e punës, rezistojnë deri në fund. Po rezistenca e këtyne ta dinë se është e pa. Nuk ka asnjë shumë. E kanë detyrueshme me ikë. Po zhduk. Faleminderit.